pytja për mu. Kur kemi unë dalë të e kontrolu Albën? Well? Unë nuk e kontroloj Albën as njëherë. As nuk kam nevoj, as nuk kam drejt, as kur gjesh. Nëse këshillat janë kontrol, atërë nuk i bëjmë mu. Ja, a e ndina e në kontrolu në prej meja? Kur. Me kene kisha thonë vetë. Jo, thjesht duk është pak si guide, si guide. Mund duke si guide. Nësa si motër ma e madhe. Mund duke si guide për mu, sa është edhe mua madhe në mosh, edhe mënyra se si i thëtë santi gjonet se tuk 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 shtot, duke si kur, po... Apo, a menon që noshta, në qofë se kjo të kontrolon, a menon që ti noshta nuk ja thu menalo, se mos mja than atë që mendon, se e thej dhe vetë shpar që nga njëherë zdo mja vranë ndjenja dikuj tjetër, dhe nga njëherë i manë shumë gjana vetë, sepse zdo që ta bësh diken mund dje keq, edhe noshta kjo është. Personat që i kam offer, jonë të vetëmi që nuk njëm keq, mja than se e di se e din, që jam të ja than për të mirën e tjume. Njerëzve tjerë po, se zdo mi lëndu, po santi për shamu shumë gjana, edhe nësë, jam mundu mi thonë me të mirë, mas mu marë për keqë, për ja kam thonë gjithmonë ma parë se të sëtë, ja kam diskutu mua betës si jam një për situatën në gjojeve në këtë shpi. Si njëzit tjerë si Santi, këtu tanë janë lojtarë dhe funja funit nesër pas nesër ku javën tjetër, edhe kjo kam me të nëzirë jashta se dënë me nëzirë lojën, pa me dalë lojën në vetë dhe fitore. Si që thosh këtu, une nuk jam për, nuk kam një qëllim tjetër këtu dhe nëse arri dhere aty, jam shumë mirë njës, për nuk kam ardhë mjë qëllim edhe me bëtë gjithësha për lojë. Dhe në momenti që unë mendoj që aty më kontrolu dikush, unë smerë me ta, për nuk e shafsantin si një përsan që aty më kontrolu. Tjeshtë rrinë me mu, se njëtë njërë. Se në mënyra saj është qa që mirë dhe qa që afë, për mos me e kuptu ti këtë pjesë që kjo. Unë nuk e shafë, ashtoj, nuk e besaj, kaj muarë, kena me e kokë më dalim jashtë, unë besaj se nuk jam naive, nuk jam naive, kam pas bajnë me shumë gjana, kam pas bajnë me shumë gjana, e me shumë loj njerëzish edhe njëtë përdiqme. Ti pakuj, Brando. Lutëm, lëndë kujtë e në fundë, please, po ironia, po gjesta. Dhe besoj, si ta ti për energjinë, dhe unë e një energjinë ka jërë, am përdorë kush asë më përdorë, se kam një ashtë me medinë. Apo një që dhe energjia. Në këtë aspekt, po, janë aspekt dashërie. Këtë aspekt, unë e di nësa aty më përdorë, dikush, nuk e besoj sa aty më përdorë. Okej. Gjë shamun të bajnë bakim, po nuk e besoj. Jo të e përdorë. Kontrol, përdorim, whatever. Ja, nuk e besoj. Jo, nuk e besoj, po nuk është. Nuk e kontroloj, Albe, nëse kësha kontrolu, po nuk është. Nuk është. Nuk është, nëse kësha kontrolu. Kam që e zgjas më shumë. Jo, nëse kësha kontrolu, se kësha lunë me najtë me Blerando. A, që? Shambulli maj mirë, dhe më dhonë. Që mu i mja dhonë të këtë që nuk e kontroloj Albën, sepse nusën për që e Blerando, po edhe kjo rënë, kur të bot, kur të është mirë, po kur të është mirë Alba, do më thonë në pranin e Blerandos, unë ndina dhe ma mirë, pa varsisht se musën për që e kjo, unë e këm po asa mirë njëtë Alba me to, edhe nuk më për që e dhe të shumë mirë pësa. Albi, a keni pytje për Alba? Më shumë të këtë onë, që së rrjetë në ty edhe ka? Nuk në rrjetë në një një fjetë. Jo, është të spjerë, së në qërishë nuk e këtë të këptaj. Së në rrjetë në ty? Jo, a? Nuk është një për pytje dhe pa. Masë të këmë fanë në ty, ja, da. Jo, që të asë qaraj shumë mirë. Hajde. Në fillim ka përgjë shumë. Se jo, kam bjerë në... Që të mund ka poli sajnë. Jo, dhe e ke lëmë dru shumë. E dhe që është. A dhe ke thonë që të ka që jo më djole mira, ke thonë? Po, ka thonë. Oh, bre! Amo! Ba, një dole ere, gjithë do që kujtë. Edhe kom thonë, anë i dyja të këni. Unë jo kom thonë, se Blerando është djole mirë, gjithë mund kom thonë.